Luizela ishte i ftuar në emisionin Shqipëria Live ku foli në lidhje me miqësinë me Jon Doj dhe Mario Deda, për të cilët tha se kemi rreth 2 vite që nuk kemi komunikuar, si dhe për Meridian Ramçaj, për të cilin u shpreh duke ju drejtuar moderatorit të emisionit Arjon Muça, se ai sa të njoh ty njoh edhe Meridianin, duke lënë të kuptohet se nuk ka patur ndonjë afrimitet mes tyre. Madje Luizi nuk i ndjek më në Instagram miqtë të dikushëm, as Meridianin. Menjëherë pas kësaj interviste ka ardhur edhe reagimi i Meridianit përmes një statusi në Instagram ku shkruan: "Nëse dikush është i keq me ju, fillimisht provoni dashurinë. Nëse kjo nuk funksionon, dëmshurinë. Nëse edhe kjo nuk funksionon, distancën." Kështu me sa duket, mes Luizit dhe Meridianit tashmë do të mbetet distanca.